Mirëmbrëma të nderuar të rishikues, ja ku jemi sërish së bashku këtu për të diskutuar rreth temave sportive dhe sot do të diskutojmë rreth futbollit, por do të prekim pak edhe gjatë pjesës së dytë edhe basketbollin dursak. Në përgjithësi do të prekim Superligën shqiptare, e cila mbylli javën e 13 të kampionatit kombëtar të futbollit ku u ndeshën skuadra e Teutës dhe Tërbuni, ku respektivisht fitoi skuadra e Teutës me rezultatin minimal 0-1 në Pukë, ndërkohë që Tirana Skënderbeu, superndeshja e javës së 13 nda me fitoret e Skënderbeut 1-2 pikërisht në Sërmas Sërmasi, ndërkohë që skuadra e Kuksit humbi në Zeqiri Meri me rezultatin minimal 0-1 kundra Partizanit, i cili kryeson tabelën klasifikimi deri në këtë moment, ndërkohë Vllaznia Flamurtari përfundoi me rezultatin 4-0 në favor të skuadrës Shkodrane dhe ndeshja e fundit ajo midis Bylisit dhe Laçit të përfundoi me rezultatin 1-0 në favor të skuadrës vendase të Bylisit me gol të shënuar nga Renato Yshmeri. Ndërkohë që ju bëjmë një prezantim të shkurtër edhe tabelës së klasifikimit, e cila kryesohet nga skuadra e Partizanit me 35 pikë, skuadra e Skënderbeut e ndjek më pas me 31 pikë, skuadra e Teutës në vendin e tretë me 26 pikë, skuadra e Tiranës në vendin e katërt me 20 pikë. Në vendin e 5 është skuadra e Kuksit me 20 pikë, skuadra e Laçit në vendin e 6 të tabelës me 15 pikë, Bylisi me 9 pikë dhe Tërbuni mbyll tabelën klasifikimit vetëm me 7 pikë. Ndërkohë të nderuar të shikues, për të diskutuar rreth temës së futbollit apo të basketbollit në pjesën e dytë të saj kam ftuar këtu zotin Adrian Dedej, specialist futbolli. Ani mi mbëma dhe mirëse erdhe në studio. Dhe kolegun tim gazetar të gazetës Panorama Sport, zotin Jetor Exhmati, jeton mi mbëma dhe mirëse erdhe në studio. Ani, do të anisja me ty dhe pikrisht me javën e 13 të kampionatit kombëtar të futbolit, ku 5 çiftet të ndanë dhe dhanë verdiktin në final të kësaj. Cila ka qenë për ju ndeshja surpriz, le temi? Kujtojmë që Vllaznia ka fituar bas shumë javësh me rezultatin 4-0 kundrejt të Flamurtarit, i cili ndodhet në krizë shumë të thellë rezultatesh por edhe loje. Atëherë, mendoj që kampionati është futur në fazën në pjesën themelore të tij, që do të thotë skuadrat, domethënë tashmë janë shtrirë, janë shpërndar në organikën e ngarkesën javore të vajtje ardhjeve, të ndeshjeve dyre. Dhe mendoj që kjo pjesë i përket të pjesës më kulmore të kampionatit, dhe në vazhdim, kuptohet. Normalisht skuadrat nuk do të konsiderohen surprizë për faktin që çdo ekip mundohet të marrë atë që ka hedhur, të administrojë ato pikë, normalisht brenda apo jashtë fushës, pak a shumë pjesë që i përket skuadrave, domethënë që pretendojnë për titull, normalisht pjesës nuk do të thoja çiftit Partizanit lart dhe Korçës, por dhe katër tjerat që janë mbrapa nuk duhet të bëjnë ndarje në tik. E qartë, po në hangar dhe mendoj që kampionati do nësh në pjesën kulmore dhe më të bukur ti. Për sa i përket skuadrës së ndeshjeve domthonë të javës surprizë, nuk do të thoja që ndeshjet ishin pak a shumë të gjitha fiton Teuta jashtë, fiton Vllaznia në fushën e vet. Normalisht pak a shumë Durrësit domthonë besonim që do të merrte pikë jashtë dhe diçka që u arrit. Por pos faktit që Tërbuni vinte nga kategoria inferiore normalisht dhe adoptimi i përshtatja me Superligën kërkon kohën e vet, që do të thotë faktori kohë do të përcaktoj shumë gjëra pavarësisht se kategoria inferiore normalisht nuk do të thotë gjëra rënë janë kategoria. Por sa i përket ndeshjes së Tiranës me Skënderbeun, normalisht mendoja dhe gjykoja domethënë që Tirana domethënë vinte nga një publicitet shumë i madh, vinte nga një stadium i tej mbushur dhe ecuria e Korçës Sërmasi ishte hera e parë që luajë nesër ditë e qartë në ndeshje Korça Tirana ishte ndeshja e parë që normalisht u priste do të mendoja që u priste një ndeshje shumë e fortë pavarësisht rezultatit. Por sa përket Kuksit, diçka që normalisht edhe ajo mund ta quajmë domun deri diku e papritur, ndoshta mund të shkonin. Partizani kryeson tabelën klasifikimi me 35 pikë. Do të thotë realisht nuk priste që të kishte një rëshkitje të Partizani këtë ndeshje. Domethënë u priste një duel i fortë. Pavarësisht rezultatit, domethënë mos gaboj unë, domethënë ishte diçka që e prisim të gjithë. Por që fati i butësisht që domethënë Partizani turun dhe kreun. Jeton për juve si ishte kjo javë 13 e kampionatit kombëtar të futbollit. Realisht edhe unë priste domethënë një fitore për një rezultat pozitiv të ekipit të Teutës në Pukë. Për vetë faktin se ekipi po kanë ka dhe probleme me shkarkimet e trajnerëve të një pasnjëshëm, ekipi do sakt vinte pas një u largua trajneri brazilian le të themi. Flasim për ndeshjen e Teutës, vinte pas një ndëmë kishte moralisht ishte shumë lart.
Ndërkohë që ekipi Pukjani ishte domethënë kishte ndruar trajnerin, kishte probleme lojtarë, probleme pagash dhe deri diku domethënë ishte favoritet te Uta. Ndërsa un them realisht besoja që do ekipi Kuksit do merrte pikë ekipit Partizanit. Për vetë organikën dhe domethënë atë garan sportive që kanë këto dy ekipe. Themi deri për kaq vite sa ka Kuksi në Superligë dhe ndesh më të forta dhe më rivaliteti ka me Partizan dhe me Skënderbeun që janë domun 3 vite rresht kampion nga ata. Për ironi të fatit le të them. Po. Ndërkohë që ndeshja e fundit besoj se kjo për mua kjo ishte surpriza. Pavarësisht se do të parë se sa do jetë sa e gjatë do jetë bashkëpunimi Duro Liga, pasi domun te ekipi Kuksi gjithmonë ka pas probleme drejtor teknik dhe trajner. Ndërkohë për ndeshje të tjera zgjënien flamurtari i cili nisi si një ekip i cili pretendonte dhe shpenzoi miliona për ta afruar lojtar, flamurtari i cili në fillim kishte pretendime, themi, dilte kampion, ndërkohë tani rrezikon me ekipet e Ballçit apo të Pukës në fundin e tabelës. Është në situatë tetë dramatike skuadra flamurtare. Ka është një disa aktivitet i cili flamurtari bën investime kolosale, shpenzon me lojtar nga më të mirë të kampionatit shqiptar, më thonë se ka lojtar sulmuesin e kombëtarës Gjorgjis. Dhe ndërkohë është një është pai flamurtari i cili çalon dhe rrezikon deri në fund. Bylizi ka marrë një fitore, i ka vjedhur le të themi një fitore Laçit, një skuadër e cila ekipi Barçok ka ekipi Barçok pavarësisht asaj renditjes ka lojtar goxha cilësore, do thon kjo gjë, pasi ka afruar lojtar domethënë lojtar të ishte të UTS, lojtar të Tiranës, janë lojtar me eksperiencë, ndoshta nuk kanë gjunjet e lojtarëve të UTS, por ama kanë eksperiencën. Që nuk besa që kanë vjedhur. Të marrë shumë dhe Yshmeri, i cili ka luatur për disa sezone me Teutë, ka luatur me skuadrën e Tiranës, një lojtar tashmë i afirmuar në Superligën Shqiptare. Ballçi ka goxha lojtarë, kishte pak probleme në fillim dhe në ndërmjet stafit dhe drejtuesve, po të besoj me kalimin e kohës. Kemi pasur edhe ekipi Ballçi traditën që kanë Superligë. Militon për vitesh në kategorinë superiore, pavarësisht edhe më thavat të Laçit nuk është më. Por do të them që ekipi Ballçi domethënë ka vite që po edhe Laçi nuk është më Laçi para disi i sezonit të rrugës disa sezone, sepse janë putni ndër detar më sonë se vitet kalojnë dhe sheta shkon 38 vjeç, nuk krijon më 33. Kështu që vitet kalojnë janë putni për një tjetër grup, vjen një kohë që ato lojtar domethënë konsumojnë apo nuk kanë çajve më shumë. Ndoshta edhe trajneri domethënë me këto mundohet me këto lojtar që ka të marrë më të mirë, por besoj që rezultati ishte shumë i drejtë. Le të ndalemi më pak tani tek ndeshja tribunit të Uta, skuadra të Utës duket sikur po marshon dhe po marshon me një ritëm që nuk po ndalet më. Duke marrë parasysh që kemi një skuadër vërtet e re në moshë, një skuadër që u ndërtua jo me shumë investime kolosale sikur se kanë bërë skuadrat e tjera si Partizani, Skënderbeu, Tirana apo edhe Flamurtari që përmendi pak më parë jetoni, por është një skuadër e konsoliduar e cila drejtohet nga tekniku Gugash Magani, e ka drejtuar edhe më herët Magani skuadrën e tij, por një mjeshtër. Le të themi është një mjeshtër i përgatitjes së skuadrës. Atëherë për sa i përket ekipit Durrësit, ne shikojmë aty elementin e ri, domethënë në përbërjen organike strukturave të klubit, por normalisht elementi i ri, edhe pse domethënë në moshë të re, normalisht ato kanë një kontratë, kanë një pagesë. Dhe mos harrojmë që domethënë shpenzimet janë të edhe pse domethënë janë në moshë të re mund të jenë goxha të mëdha, sepse progresojnë Superligën. Të luash sot në Superligën kampionin shqiptar normalisht minimumi. Po edhe pse janë të lidhë kanë lojtarë që kanë eksperiencë në ekipet e superiore, nuk është se nga jo, automatikisht quhesh lojtar profesionist. Do të parashis për post faktit mosh, do normalisht lojtar me pesh kampionin shqiptar. Aty qikoj që klima, domethënë në klub, ambicjet e domethënë personale të trajnerit çojnë ke mirë menaxhimi i stafit, i klubit, i gjithë harkave drejtuese dhe domethënë lojtarët arrin të reflektojnë atë energji pozitive që trajnerët apo stafi drejtues akumulon, injekton gjatë javës dhe ato e përcjellin fushën lojës. Domethënë duket po të shikosh ndeshjet Durrësit, në rast konkret pikët që mori në Puk. Domthon, ato reflektuan shumë pastër ato pasqyrën e atë shpirtin e garës, atë dinamikën, atë që i karakterizon trajnerit tyre. Domthon, ky është një mendim im personal dhe të çon në konkluzionin e tre pikëve. Ato arrin të përcjellin atë frymë që marrin nga ai trajner e shfaqin në fushën e lojës. Dhe mendoj që është pozitive për Durrësin. Mos harrojmë që çdo vit ekipi i UTS domthon progreson deri siç kampionatin. Është rival se sezonit të shkuar, është rival në shkuar dhe mos harrojmë që marrin pjesë rregullisht në Kupën e Evropës për vite. Dhe unë do të thoya që pjesa në media shikon surprizë e kampionatit të UTA, por unë nuk është surprizë fare sepse të UTA ka traditën
Teuta është Teuta e cila në shumë vite, domethënë për shumë vite me radhë ka qenë pjesëtare në Kupën e Evropës. Ka qenë deri në dy javët e fundit para tre sezonesh, katër sezonesh me Skënderbeun për titull. Kështu nuk besoj që është surprizë Teuta. Mund ta quaj surprizë se s'ka bërë investimet që bëri Tirana, s'bëri investimet që bëri Kuksi dhe Flamurtari. Por që është një ekip i cili ka traditë, është një ekip i cili pavarësisht ka lojtarë të ri, janë lojtarë profesionistë. Dhe ka një trajner i cili shumë kërkues, një trajner i cili është i mban të karikuar këtë lojtar. Është një trajner i cili nuk e shikon ku diun, po them, lamçën apo hodhin si lojtar, po më disa janë lojtar më të mirë dhe nuk zëvendëson absolutisht. Ai mund të marrë një lojtar nga akademia dhe të zë vendin e kapitenit. Apo mund të marrë dhe lojtar i cili domun nuk është aktivizuar asnjë ndeshje dhe në moment të zëvendëson dhe futet tjetër. Arishë, e shikon më shumë nga ana profesionale sesa nga emrat. Dhe pikërisht është kjo, mirë menaxhimi i lojtarëve dhe ajo puna intensive e cila ka me stafin e tij në stërvitje dhe gjatë seancave, por dhe këshillat që jep. Mbajtja e grupit në tonus, domethënë është shumë domethënëse. Është një komponent kyç për një klub futbolli, për një skuadër. Mbajtja e grupit në tonus, mbajtja e grupit karikuar gjatë gjithë javës dhe marrja e rezultatit, sepse në fund fare mos harrojmë që marrja e tre pikëve është domethënëse. Është detyra e çdo ekipi. Pra, domethënë me atë grup që ka, me atë kapacitet lojtarësh që ka, ja arrin të marrin maksimumin. Secili tani e pranon një projekt me mbas atyre lojtarëve që ka, mbas projektit që ka. Dhe nëse e pranon atë projekt, ka vazhdimsi, atëherë në shumë raste mund të shëlloj suksesëm, në shumë që dështon. Por, kam përshimi që Magani është në ato trajnirë, në ato temi mjeshtrat të sport, si ditë menagjoj atë grup që ka. Dhe nuk shikon nga emrat, dhe nuk shikon nëse ky kaluet ka sezonën me Partizanën, apo ka qenë pjesë e Shkumbinit. Kjo është ajo suksesit të Utës. Edhe diçka tjetër, është ajo, janë lojtarë të cilët kanë dëshirë, përveç punës të një, janë lojtarë të ri, janë lojtarë të cilët ndoshta edhe nga ajo që duhet të promovohen, japin më të mirën dhe kanë këtë ecuri që kanë. Në 13 javë kampionat tani skuadra e Utës ka regjistruar 8 fitore, 2 barazime dhe 3 humbje në Mosgaboj, apo jo? Ka humbje me Tiranën, me Kuksin dhe me Partizanin. Ja 3 humbje, 2 në transfer dhe 1 në Durrës me Partizanin. Janë humbje të cilat justifikohen, kam përshtypjen, apo jo? Është tregues pozitiv. Do pyetja ishte konkrete, janë rezultate reale këto? Absolutisht reale dhe është një tregues mjaft pozitiv për sa i përket ecurisë të ekipit të Utës. Do të mendoj që ekipi, trajneri, stafi dhe mjaft kënaqur për rezultatet që kanë marrë. Madje edhe këto tre humbje po të rikthehemi, domethënë po të kujtojmë atë episodin ndeshjeve në temë me Tiranën, të Utës zhvillon një ndeshje pe masë të mirë. Goditi gjithashtu edhe me Partizanin para dy javësh, tre javësh në Liga Italiane. Po marr po marr një nga një me Tiranën bëri një lojë shumë mirë dhe humbi. Me Kuksin ndodhi ajo që domun kartoni i Hilës, domun ishin disa momente. Po edhe Partizani zhvilloi vetëm, çdo të thot, ka një ecuri konstante, ka një ekip i cili është konstant dhe nuk është se ka një ndeshje luan mirë dhe me rezultate një ndeshje tjetër lëshon. Episodet e tilla ndodhin gjatë kampionatit sepse gara është mjaft e gjatë. Do të them që është një ekip i cili është konstant. E qartë, një normalisht dalja me karton me ekipin e Kuksit, domethënë normalisht doni për këtë kaluarës dhe mendojmë që në të ardhmen domun ekipi arrin të reflektoj shumë pozitivisht dhe këtë çka bën shumë pas çdo humbje. E qartë dhe normalisht rezultatet flasin vet. Sigurisht. Pa shpresojmë që të vazhdojmë me këtë ritëm, të vazhdojmë ekipi domun të vazhdojmë me këtë frymë pozitive të punë, sepse normalisht un jam i bindur që aty mbizdon dhe një frymë shumë e mirë, shumë pozitive. Mendoj që të vazhdojnë me këtë ritëm dhe nuk është çudi që ta shohim Durrësin domethënë në ekipet domethënë të denja konkurrent për Europë. Apo pse edhe për titull kampion nëse do. Jo, por normalisht mos harrojmë që kemi mercatën e mercatën e janar, po më thonë se kampionati është. Do dalim pak edhe që kampionati do din të godasin dhe lojtarë që mund t'i bëjmë punë shumë mirë ekipit. Po kam përshtypjen se edhe kampionati është shumë i gjatë dhe ka shumë javë, nuk është domethënë keni një ecuri pozitive, por nuk e di atë. Jo, menduam që jo, shikoj, thamë që duke ndjekur këtë frymë pozitive, duke qenë domethënë duke pasur këtë harmonie, domethënë të gjithë komponentëve, të gjithë hallkave, të gjithë drejtuesve, trajnerë, lojtarë, normalisht mendojmë që mund të shkojmë shumë larg, pse jo dhe në jam dakord, po në rivalitet direkt në vendet e para. Nëse ka shumë javë kampionat, ka shumë ndeshje për të zhvilluar, besoj që edhe lojtarët dhe do të qëndrojnë pak më këmbë tokë, sepse ka shumë javë dhe nuk i dihet domosë sistemi i kampionatit, se në moment që jemi në renditje, ajo euforia domosë ndoshta edhe ndikon negativisht. Prandaj edhe tekniku Magani herë pas here kërkon ta uli pak atë tempin atë. Jo, ai Magani kërkon ta ul shumë në fakt, jo vetëm pak. Ideja ai pas çdo seancë thotë, "Shiko, domun kjo është puna, për këtë punë jeni këtu dhe për këtë punë paguheni, për këtë punë futeni në fushë, që të lozni dhe të merrni tre pikët." Nuk është të thënë që mori fitore Rafa Kuksin dhe Obura dolën kampion. Apo mori fitoren në Puk dhe domun filozofia Magani është kjo.
fitove se ke përcyrë fitosh. Do futesh në fush me ai mentaliteti ti është pavarësisht kundërshtar, pavarësisht ndeshjes dhe qytetit. Shikoj. Futesh të fitosh. Fal një sekond. Çdo ekip ka përshtypjen që domethënë futet në garë për ta fituar lojën. Jam dakord absolutisht. Nuk besoj që ka ekip që futet në lojë nuk për ta humbur apo për të marrë pikën. Nuk shkojnë të shkojnë kosht me barazimin apo të shkojnë pukë se është ekip më i dobët. Madje ndosh në shumë raste ekipet e dobëta në letër sepse s'ka ekip dobët vlesot më shumë se sa një ekip i kryet tabelës. Por psikologjia, fantazia e një trajneri normalisht domethënë duket apo domethënë arrin të shfaqet në si ai ja injekton ekipit domethënë për të gabuar sa më pak. Pikërisht. Domethënë frymën, domethënë grupin, forcën, kolektivin, rrështimin, mënyrën, domethënë shumë të shohësh. Do pas vafatin se s'ka pas dëmtim, është domethënë. Jo, mos harrojmë që kush mban ka patur sepse Çyrbja, Beqja kanë qenë lojtarë të dëmtuar pavarësisht se janë lojtarë të cilët Çyrbja ka koçë është dëmtuar, nuk është ashtu aktivizuar. Ka rreth 5 muaj. Atë nuk është ashtu aktivizuar nga fillimi i kampionatit. Ka shumë mungesë kjo për formacionin bazë të nisi kampionatin, vazhdon të formacioni bazë i nisi kampionatin vazhdon të jetë akoma në parashtim të portierit. Domethënë se për formacion me ndryshime të pakta në mbrojtje me Shkallës dhe Rando Hoxhës, por është një deformacion. Kështu që më fal, dëmtohen të ketë dëmtimet në krat Kotobellit apo të ku diun të Lukiç. Ato janë problemet. Fal, Zerbi ka bërë një paraqitje të shkëlqyer në këtë. Fal, po edhe dëmtimi mund të ketë pjesë të parë të kampionatit. Supozojmë një karton apo një dëmtim i Kotobellit në krah. Apo edhe i sulmuesit i Maganit, pavarësisht se ka shumë vetëm 5 gola, por është një lojtar i cili është shëmendur shumë për ekipin. Kështu që patmirësisht lojtarët, domethënë lojtarët kanë pasur dëmtime. Do të dilja pak tek ajo që po thonte Ani pak më parë që Teuta nuk po gabon më. Për çudi ka hapsuar vetëm 12 gola në 13 javë kampionat. Ka përshtypje se është mesatare me ulët në gjithë kampionatin ka përshtypjen apo jo? Ai ka Partizani. Partizani? Teuta. Teuta ka hapsur 3 gola me ekipin e Kukës, që ka hapsur më shumë gola, 2 me Skënderbeun, 2 me dhe 2 me ekipin e Laçit në Durrës, domthonë barazimet dhe 2 me Tiranën, që ka hapsur më shumë gola. Do sa deshet jam thënë se ka fituar, domthonë ka 14 domthon ka fituar nga këto 13 javë ka 8 ka domthon ka rezultate pozitive, kështu që vetëm 3 domthon vetëm 3 janë humbje, edhe 2 barazime. Ekipi Partizanit është pak më pragmatist, është ekipi i cili ka bërë edhe fitore minimale, por edhe ka psu më pak. Së bashku me ekipin kontra Partizanit nuk ka humbur asnjë ndeshje në 13 javët e parë të kampionatit. E ka bazuar me ka bërë vetëm ka bërë barazime, ndërkohë që ekipi që ndjek domethën Kosha ka rishkitur në dy ndeshje. Duke pas parasysh në postin e vendit të parë Trysnin, duke pas parasysh domethën pikën e referimit, normalisht vështirësia shkalla vështirësisë është shumë e madhe. Absolutisht, sepse kemi të bëjmë pak ja fati do për, kemi të bëjmë me kërkoj diasan dhe do të parashtroj vetëm një po. Një javë parë dy javë parë Partizani fitoi në Kukës kanë përshtypjen ku u dëmtua. Një javë më parë fitoi në Kukës. Dhe u dëmtua Starova apo ja. Në një javë më parë fitoi në Kukës e kanë përshtypjen do ka qenë në ndeshjen me Skënderbeun. Ndeshjen me Skënderbeun. Dy javë më parë ndeshjen me Skënderbeun. Domthonë dy javë më parë ishte. Dy javë më parë ndeshjen me ekipin kosharë. Dhe nga entuziazmi i madh u rrëzua të gjithë stafi i Partizanit në kohë që po festonin. Është ajo që po thoni ju që ka një akumulim, ka një stres, ka një ndryshje pavarësisht se është skuadra e parë që kryeson kampionatin me 35 pikë, me asnjë humbje deri tani, por gjithsesi kanë një trysni. Normalisht për vendin e parë të gjithë skuadrat luftojnë, të paktën 4 apo 5 çka parë, syti kanë të gjithë nga titulli nga maja, kundra por dhe bajt. Por trysnia është akoma më e madhe për ekipin e Partizanit që normalisht qoftë ndeshjet brenda, qoftë ndeshjet jashtë, futet për të marrë 3 pikëshin dhe ka atë presionin psikologjik të jashtëzakonshëm për dalë me 3 pikë nga fusha. Dhe mos harrojmë një ekip tjetër që gëzon mesin e artë tabelës, ka atë luksin, komoditetin, qetësinë që të aplikojë atë rreshtim taktik që normalisht të çon ke suksesi, pa emocionuar dhe pa i dhënë trysnin lojtarët. Ma, kapim jenë para, jo me Kukësin, para dy javësh me barazoj me ekipin e Flamurtarit. Pa vërsisht formës, jo të mirë të ekipit Vlonjat, Normalisht, ekipi Vlonjat vjen nga problemet të mëdha përsa i përket menaxhimit të financave, që po reflektojnë dhe ke lojtarët, sepse me sa jam informuar, lojtarët për i muaj shtuk marrin pakesat, shtuk marrin rogat, dhe si redhoj, bie dëshira për punë. Absolutisht. Dhe nuk mund të presim dot nga Flamurtari që të frenoj parësisht lojës doon që bëri me një ekip Korçë se cili pavarësisht është pozicionit të dytë i merr domethënë duke sikur ka marrë gjatë më shtruar se sa Partizani dhe nuk është ndier shumë domethënë merr rezultate pozitive, bën fitoret, por nuk është se ka këtë
Temi është ai më shumë që flasin presionit, por edhe më shumë fryra që jep media, domethënë. E kesh diçka situatë më qetë tek ekipi Korçës? Shikoj, unë mendoja që për momentin ekipi Korçës është pikë referimi për gjithë kampionatin shqiptar dhe si rëdoi pikës referimit eksperjenca e Europës për herë të parë, domethënë ka qenë i ka bërë mirë ndërkohë eksperjenca në Europë. Absolutisht i ka bërë shumë mirë, por mendoj që ngarkesat fizike, vajtja e ardhit, udhëtimet, mbi lodhje lojtarëve, normalisht kampionat, domethënë Europë, kanë edhe kupa, në rast konkret janë tre kompeticione që ekipi mendoj që nuk mund t'japi dot 100% e vet. Sigurisht është e pamundur. Dhe kanë përshtypjen edhe për stafin që ato drejtohen, kjo është eksperiencë e parë, sepse është i vetmi ekip në Shqipëri që normalisht paralelisht merr pjesë në fazën e grupeve dhe ndjek të tre kompeticionet, Kupën e Shqipërisë, kampionatin dhe ani nuk duhet të lëra pa përmendur dhe fitoren me Sportingun e Lisbonës. Sportingun e Lisbonës, i cila ja ktheu Reston asaj humbje në Lisbonë. Është një domethënë për të përgjigjuar nga ana konkret ekipi Korçës për kaq. Duhet të bëni mënyrë të gjithë shqiptarët janë bërë tifoz me ekipin e Skënderbeut. Me Skënderbeun, por unë do thosha këtë që me gjithë këto ngarkesa mos presim që domethënë Korça tash të bëjë dia në kampionat. Po mundohet, më thonë me syrin të pak gjenë. Fakt tani Korça Skënderbeu do themi ka 4 pikë më pak se Partizani. Është ngarë për kampionatin ende. Absolutisht është ngarë, nuk diskutohet, por që do të ideja është sa do të arriti menaxhoi këto forca për të përballu garën deri në fund, sepse skuadra Skënderbeu tani kërkojnë diësi po të ndërpres, ka edhe një ndeshje të fundit me skuadrën ruse në Elbasan Arena, ndeshje në fundit në grupe për Europa Ligën dhe pasaj aktualisht skuadra Skënderbeut është skualifikuar sepse nuk ka asnjë mundësi për të kaluar në fazën tjetër të këtij kompeticioni dhe tashmë kanë përshtypjen se do t'i përkushtohen totalisht kampionatit kombëtar të futbollit të Kupës së Shqipërisë apo. Shpresoj që eksperjenca që ato patën në kompeticionet europiane t'i vlej për të reflektuar mirë në kampionatin shqiptar, Superligën shqiptar. Është për të marrë konsiderat, sepse i ngren statin, i ngren pjasën kampionatit shqiptar. Dhe për të marrë shembull, të kesh të bësh meritar të tillë që janë profesor, janë gjikoj që janë profesuar dinjësisht në Kupat e Evropës, mendoj që të gjithë ne do të shkojmë me shumë dëshirë për të parë një ndeshje, një shfaqje, një stadium që ato do të japin. Si rëdhoje të gjithë kësaj eksperiencë të madhe. Mos harrojmë që kemi lojtar me shumë emër, lojtar me peshë, lojtarë që na gëzojnë gjithëve, që gëzojnë këtë komunitet për t'i ndjekur dhe për t'i parë. Sigurisht. Le të rikthehemi te kampionati, java e 13 e kampionatit, Partizani 31 pikë, Skënderbeu, më falni, Partizani 35 pikë, Skënderbeu 31 pikë, Teuta 26, ndërsa Vendi 4 është vetëm me 20 pikë, e cila mbahet në Tirana dhe Kuksi me nga 20 pikë. 15 pikë diferencë ndaj skuadrës kryesuese të Partizanit. Tirana dhe Kuksi me 20 pikë, të cilat kanë aktualisht tashmë në javën e 13 të kampionatit, mund t'i konsideruajmë skuadra pretendente për titull kampion? Shiko, 15 pikë lart Preut. Shiko, çdo kanë përshtypjen çdo klub, çdo skuadër në fillim kampionati, matematika sigurisht që ja u lejon, por bën një lloj llogarie, domethënë duke normalisht duke llogaritur shpenzimet që kanë bërë, afrimet që kanë bërë lojtarëve, merkaton që kanë bërë, dhe normalisht kanë një plan pune, kanë një lloj strategjie që ku do ta çojnë këtë ekip, ku do shkojnë kjo skuadër. Dhe normalisht pavarësisht oscilacioneve rrugës, ulë ngritjeve, por çdo ekip kanë përshtypjen ka një objektiv. Në rastin konkret që ne po flasim, mendoj që kemi një çift përpara që bën pak diferencën, siç është ekipi vendi i parë i Partizanit apo Djeksia, më afërt Korça, duke referuar dhe organikës lojtarëve dhe pikëve që kanë mbledhur, kanë përshtypjen që domethënë e gëzojnë me merita të posa të vënë që kanë. Shohim një grupim skuadrash, domethënë siç është Tirana, Durrësi, Kuksi, nuk e di kemi tjetër domethënë që ndjek po flamurtarin domethënë është laçi janë bravo pra është ndarë në tre pjesë domethënë grupi tabela klasifikimi bravo shoh dhe tre ekipe të fundit të cilat domethënë do ta konsiderojmë atë makinën që mundohet të eci po domethënë sado që i shoferi jep gaz po në vendri kam përshtypjen si rëdhoje e problemeve teknike që ka makina mrena. Sigurisht. Normalisht nuk mund të presim dot që këto mjetet i vëmë në një rrugë të autostradë që të garojnë të ecin në një shpejtësi që mund të marrë ekipi i Partizanit apo ai të Skënderbeut apo Durrësit që po imiton atë në ndecën e bukur, domethënë që sa vjen e del dhe normalisht kam përshtypjen që gjatë javën vazhdim mund të dalin në pjesën e dhe ka të gjitha mundësitë në pjesën e Adriatikut.
dhe i ka të gjitha mundësit. Ndërkoj që 19 gola të shënuar, vetëm 2 të pësuar, si e konsideroni këtë fakt? Pyetja është për të dy. Është një tregus pozitiv dhe kam përshtypjen që domethënë në letër domethënë është me vlerë. Për ju jeton? Absolutisht, ka, domethënë duke ma pasur shumë fakte se si luan Teuta. Shiko, Teuta është e thamë, është ekipi i cili ka një bon paraqitje. Ani tha në ndecja tha. Shiko, bën paraqitje, ka paraqitje konstante, është ekipi i cili domethënë zhvillon ndeshjet e veta dhe po ta shikojmë nuk është se kanë ndryshim nga ndeshja në ndeshje, domethënë është ekipi i cili ka një qëndrueshmëri domethënë. Dhe besoj që nuk është se do ketë, duke shpresuar mos ketë probleme më vonë, por kjo Teuta besoj me këtë ritëm do vazhdojë. Jo. Po, Gjykova domethënë të përdor këtë shprehje për faktin sepse po bën një penetrim të domethënë galopant, të shpejtë, që nuk u priste. Që nuk, jo, nuk mund themi nuk u priste, po domethënë po lë mbrapa domethënë ekipe që domethënë kanë bërë investime shumë të mëdha dhe domethënë kjo është shumë e madhe. Kuksi do të janë, po domethënë janë Teuta nuk ka gabuar me ekipet që ka poshtë vetës, ndërsa Kuksi dhe Tirana kanë gabuar. Kuksi ka gabuar domethënë gati dyherë me Balshë. Po Teuta barazoi edhe në kort. Teuta, shiko, un po flasim për ndeshje të cilat relativisht mund të shoshin, domethënë mund të shoshin të jetë. Janë të rrallë ekipet që marrin barazim Korç. Teuta ka të disa të nerë që shkon në pikë. Deri në momentin që Teuta domethënë mori kishte javë që Skënderbeu nuk humbis apo nuk merrte një kishte vetëm fitore, domethënë ndeshjet kishte vetëm fitore. Dhe ishte Teuta ekipi i parë i cili e ndaloi domethënë barazim. Por, kjo nuk thotë që barazove me Korçën atë të jetë për titull. Jo, nuk e thash për titull. Thash se Teuta si konsiderohet Teuta deri tani. Deri tani është, domthonë, Teuta ka bërë atë lojë të cilën atë kanë ndjekë atë filozofi të cilën tani e ka pasur dhe kanë ndjekë atë ka bërë atë lojë që e kërkohet. Por, thash, ka dhe shumë javë kampionate, nuk i di domosë si janë si do rrihet dhe si do jenë afrimet e ekipeve tjera. Mos harrojmë që ekipi i Kuksit largon dhe afron trajner. Ekipet e Flamurtarit, Vllaznis, Tërbunit dhe Ballçit. Kështu që edhe këto janë probleme të cilën ndikojnë. Gjë që është pozitive për Teutën, cili nuk ka pasur, domthonë, po të shikosh Skënderbeu, Teuta, Partizani dhe Laçi se s'kan pasur ndryshime në ruajn stafin teknik dhe është një kam përshtypjen shumë pozitiv për skuadrën. Sepse domthon një trajner që ndjek ekipin që nga faza fillore. Mos harrojmë që një gjë pozitive shumë fal qendrues edhe mos ndërhyrje e presidencës në organik apo në ndikimin në ndikohet e formacionit. Mos harrojmë cili domthon mbas ndeshjes shumë president mbas pushimit të 15 minutash futën dhomat e zhveshjes dhe marrin me rol lojtar. Jo, kjo nuk ka ndodhur kurrë me presidentin e Teutës. Ko, jo, kam përshtypjen. Kjo është gjë pozitive. Kam përshtypjen që domethënë ky fenomen pothuajse është nuk ka presion, nuk ka kampionat shqiptar. Jo, nuk është duke parë se ke ndeshje para një javë në kampionat, nuk është se është duke parë ndeshjen Teuta Kuksi zbret presidentin dhe bën një lek lojtar. Shikon, nuk do gjykojmë një gjendje emocionale të çastit që domethënë kam përshtypjen. Në fakt është fenomen ani që duhet të ndodhë. Shikon, janë gjëra që në momentin që humbet, jeni në disavantazh dhe presidenti ushtron presion presidenti në dhomat e zhveshjes. Fal, çfarë do të japin ato lojtarë mbas kur dalin në fushën e. Dhe kishim rast konkret në stadiumin Nikotovana, kush ishte pra i presidenti i cili zbriti në dhomat e zhveshjes? Ke pas në Nikotovana, ke pas ndeshjen me Pukën me Tërbunin dhe njëkohësisht edhe me Kuksin. Po, dy raste në Durrës. Të dy. Që mund të marrim këtë pjesën tjetër, kam përshtypjen që vetëm po ta pyesësh këtë kohë presidentin e Kuksit, mund të thotë që hyra në dhomat e zhveshjes për të simuluar lojtarët. Nuk hyra për të impresionuar. Nuk besohet këtë president, domthonë pjesa e dhomat e zhveshjes është pjesë e trajnerit i cili jep ato udhëzime, motivon ekipin dhe jo të shkojë, domthonë thjesht prezenca e një drejtuesi të ekipit ka presion te lojtarët. Zbesohet ke president, nuk besoj që presidenti Kuksit apo çdo ekipi të jetë psikolog që të shkojë flas me lojtarët. Personi më i durë është trajneri dhe jo drejtuesi i ekipit. Kam përshtypjen, jo, do të thëgjë këtë që në kampionatin shqiptar të paktën personalisht kisha kohë që nuk dëgjoja domthon presidentin i cili merrej me lojtarët, por raste të tilla, domthon episode të tilla ndodhin, domthon mendoj që domthon gjatë kohës do të vetë korrigjohen. E kam përshtypjen që drejtues të klubit, domethënë nëse zgabon Nika, trajneri ishte trajneri Nika kishte emër trajneri i Tërbunit, mbas ndeshjes dorë tha, nuk e di nëse jam unë apo drejtuesi i bashkisë trajneri, dhe nëse është drejtuesi i bashkisë apo presidenti i ekipit. Domethënë që hyni drejtuesi i bashkisë të ofendoj. Domethënë dhe këtë e thën nga goja trajneri të shaj lojtarët dhe t'i ofendoj dhe t'i ushtroj presion, atëherë domethënë vetëm ndeshje, vetëm futboll nuk lyrën ato lojtarë. Shiko, nëse të diskutojmë për Superligën, domethënë mendoj që është diçka, domethënë
kam përshtypjen do nuk ndodh ky fenomen. Ka rritje. Pastaj ka rritje goxha, por do në goxha progres. Absolutisht nuk e vend dyshim. Por për ekipet, domethën nëse do t'i quajmë domethën të kategorive inferiore apo provinciale, normalisht edhe mund të priten këto fenomene, sepse domun ky është rritje. Kategoria futet presidenti ekipin në fushë. Ky është rritje. Po ide po flasim në superiore. Po shpresojmë që domethën me kalimin e kohës ky lloj fenomeni të duket të aktualizohet. Ideja ime është kjo. Një gjë shumë pozitive është kjo domun, që tek këto udan ka presion dhe as presion objektiv as do arrish që ti jetë në ndryshni ekipi, dhe asë presion nga drejtuesit dhe stafi që shiko se mus më pëlqen hodo dhe hy kryon Mihani. Në mënë është, jenë zjedhe trajnje të cilët i bënë si në basë paraqitjes apo si shkon ekipi. Ne kemë parë në shumë deshe, ka teorikisht, ka aji heshtë të bjen dhe futë një sulmustri. Në mënë, heshtë largon në hodën dhe futë një nga lotarë të akademisë, apo futë shkallën e vend të hoxës. Nuk është, besoj kjo është ajo që është lënë i lirë të punoj dhe është këtu ku është. Jeton me qëse po vim, po jafrojmë dhe merkatos dimrore tashmë. Cilat janë synimet e skuadrës të utës të presidencës të stafit të drejtues le të themi? Kanë objektiva për të ofruar lojtarë të tjerë apo ato do të vazhdojnë ende kampionatin me kontingentin aktual? Pavarësisht se po vjen është hetë, flitet dhe besoj janë zgjedhje të stafit, nuk është as nuk janë të menduara, po kam idenë që do ndërhyet në dy krahët e mbrojtjes, të jemi në krahu i djallët, por edhe ndoshtë edhe në krahën e mesfushë. Pasi besoj, ose edhe e sigur që do ketë në sulm. Pasi edhe në javë, edhe në mëkatën në Verojtë, më prit është vinë dy sulmues, në kohë që dhe prisën dy Kamerunës, një ishte edhe me letartë një senegalez, në ishte i komtarës të rive, për arsye probleme dokumentash në Rom nuk arritën të vinë në kohë në Durrës. Besoj që në sulm dhe në krahun e majtë të mbrojtjes. Pasi edhe themi adaptimi, ai që ka bërë trajnerësh që nxjerr Lukić në djathtë nga qendra në fushë. Në disa pozicione. Por në moment domun moment dëmtimi që më dëmtohet Lukić ti ke dy pozicione që krijon probleme, sepse Lukić adapton dhe në qendrat me të mbrojtjes dhe në krah. Gjë që e bënte Rando Hoxha, por... Dhe Randi i zotron të dy këto pozicione. Po, shkot, duke qenë se shkala dhe futët në... është letar titular për disa ndeshë dhe ka paraqitje të mjetë të thotë që tani e shikon diçka më shumë të shkala dhe ndoshta nuk është... Nuk përtej mos së që kënaqë, po edhe... Do freskohet. Në të pozicion do freskohet ekipi. Ani, është Bylisi dhe Tërbuni, skuadrat të cilat vetëm sa shëtitën në Super League dhe do zbresin sërish në kategoria? Bylisi ka 9 pikë, ndërkoj që Tërbuni ka vetëm 7 pikë. Mendoj që... kam përshtypje në Tërbuni, do më dhënë matematikisht, nuk besoj që të epse, do në janë shumë javë në dispozicion, nuk besoj që të bëj progres përsa i përket në gjithjes shkallëve të Superligës. Shikoni që të përshtyre. Ishte ekipë cili bërë gëgja aprinë. Normalisht kam përshtypjen, ata do të shikojnë si eksperiencë, do më dhënë të pjesmarin në kategorinë superiore, dhe të vrej atyune për pjesën e... Do të shakë do t'ishte... Parmen e kaminatit të arqëm, përsa i përket, do më dhënë... militimit në kategorinë më poshtë. Dhe këto erdhën domethënë pas përballjeve me Beskidhen dhe me dy ekipet në gjithë dhe me Lushnjën, domethënë mos harrojmë që tradita e Lushnjës, pavarësisht që janë në kategori më poshtë, besoj se do të kishin ndoshta un jam partizan i asaj që nuk duhet të shikohet kundërshtari nga tradita dhe emri, por nga ajo që e në fushë, por deri diku eksperjenca e Tërbunit nuk është se ishte e vogël në raport me skuadrën Lushnjës apo me Beslidhjen. Për sa i përket ekipit Ballçit, domethënë unë do të mendoja që ekipi Ballçit ka vite që Ballçi ka bërë si rrugës, domethënë një vit në Superligën, një vit në parë. Dhe domethënë nuk është çudi që domethënë vitin tjetër shikojmë kategori më poshtë, por edhe mbijetoj me një lloj vështirësie, por normalisht domethënë kam përshtypjen kanë janë një ekip që kanë goxha experience dhe mund ta menaxhojnë situatën. Por që dënë e shofë të vështirë me ngjeshin dhe me ndarjen që po kryohet.
Ndërkohë që java e 14 e kampionatit të kombëtar të futbollit do përplasë Teutën dhe Tiranën në stadiumin Nikodovana të qytetit të Durrësit. Skuadra e Teutës ka një ndeshje të vështirë, le të themi, por jo mision të pamundur përballë kryeqytetasve. Ani, si e shikon këtë përballje ti? Dhe njëta pyetje vlen edhe për ju jeton sepse jemi në minutat e fundit të misionit. Shiko, për post dëshirës së madhe që kemi si, domethënë, qytetar Durrësit që të jo, unë po them edhe në rolin e specialistit të qartë. Jo, domun, jo, deri në fund. Dhe mendova, jo, mendoj që domethënë shpresoj që dalë një ndeshje shumë e bukur, zhvillohet domethënë që kemi shfaqje të bukur, të kënaqemi gjithë aty në stadium dhe kam përshtypjen që personalisht domethënë do të mendoj që një barazim domun do të ishte i do të kënaqte të dyja skuadrat. Të dy skuadrat. Jo, sepse do të kënaqem shumë të Teutën, kam përshtypjen jo, kam përshtypjen që Tirana do vi për të marrë 3 pikët. Domethënë, duke qenë se Tirana vjen për të marrë 3 pikët, normalisht Durrësi vjen për të marrë 3 pikët. Dhe më duket një ndeshje shumë e fortë. Një ndeshje pa kompromis, le të themi. Pa kompromis dhe mendoj që do të shkojë në barazim. Domethënë një mendim im personal që shpresoj që ta fitojë Teuta, po të paktën mos të dalin skuadrat nga fusha e lojës me humbje apo ja. Të gjithë domethënë e kanë fjalën për trajnerët. Duhet që ato kanë pasur me njëri tjetrin, domethënë të paktën skuadrat kemi parë një lojë shumë të bukur. Dhe unë personalisht do shkoj në stadium për të parë një lojë të bukur. Domthonë nuk do ta shikoj rezultatin, do shikoj lojën, sepse edhe personalisht më pëlqen ta ndjek skuadrën e Tiranës. Ju jeton? Tirana është një ndër tre ekipet të cilës e kanë mundur kanë arritur të marrin 3 pikë të Teutës, po besoj do të jetë një ndeshje gjithë e fortë dhe ashtu siç ishte ndeshja në Tiranë, domthonë që ishte ndeshje që u luajt futboll dhe kishte qejf dhe dëshirë ta shikoje, besoj e njëjta që do të jetë në Durrës. E këtë presë dhe unë personalisht, domethënë dua të shoh një shfaqje të bukur, një futboll të bukur. Ajo pritet, por shikoj, unë kam përshtypjen që besoj Teuta do jap, pavarësisht se Tirana vjen për 3 pikë, besoj që Teuta do jap më shumë dhe do jetë më shumë me do angazhohet, do sforcohet më shumë për të marrë 3 pikë sesa ekipi i Tiranës. Për vetë faktin që luan Durrës është ekipi i cili ka marrë fitoren në fazën e parë. Ndërkohë do diskutojmë vetëm pak minuta shkurtimisht në një mendim për të dy në lidhje me basketbollin. Skuadra e Teutës ka humbur minimalisht në fushën e saj me rezultatin 60-61 përballë skuadrës kampione të Vllaznisë, e cila është një skuadër edhe pretendente për këtë sezon për titull kampion, ndërkohë që skuadra e Teutës pavarësisht se hyn në Superligë për herë të parë këtë sezon, ka bërë një paraqitje të shkëlqyer dhe deri në sekondat e fundit të takimit ka kryesuar përballë Vllaznisë kampione, por kanë qenë vetëm 3 goditjet ato të cilat e ka dëmtuar Teutën, ndoshta ka qenë edhe pak presioni. Ani, si e keni parë Teutën në këtë jetë? Ka qenë edhe vite më parë. Shiko, pas në disa vite shëshë e këtyre Superligë, sigurisht ka qenë për para. Shiko, mund të ashtroja, do më thënë, bisedën në këtë këndërshtrim, duke referuar, do më thënë, qytetit Durrësit. Dhe sa për informacion, Ani, se po të ndërpres, Tirana ka 15 pik, Kamza 14 pik, 14 pik edhe Vllaznia, Teuta në vendin e 4 me 11 pik, Flamurtari me 10 pik dhe Partizani me 8 pik. Shiko, duke pas parasysh në qytetin e Durrësit, qytet me tradita, don që militon për vitesh në pothuajse në të gjithë disiplinat sportive, në kategoritë, domethënë superiore, normalisht nuk kishte si të basketbollit që ndronte një hap mbrapa, nëse do ta konsiderojmë kështu. Duke pas parasysh që është një sport që dominon tre hapshi, kam përshtypjen me ato tre hapsh, ekipi i Durrësit arriti të dalë në Superligë. Unë do të shikoja një punë të mirë domethënë për sa i përket terrenit sportive ku ato stërviten. Për shembull, po të shikosh pallet e sportit, unë bile sot gjej rastin të përgëzoj atë domethënë drejtorin e pallet e sportit të qytetit Durrësit, zotin Kreshnik, i cili ka përshtypjen një ambicioz, një me dëshirë që din të gjej një ambient dhe din të ndërtoj një ambient sportiv shumë të mirë, dhe jesë specialisti kësaj fushe. Megjithatë nuk janë edhe aq kushtet të mira në Ramazan Gjalla. Jo, unë shoh me rrethet, domethënë këtë. Në krasim, po nuk po të krasim, po të krasim me rrethet. Jo, çfarë gjë, an nuk pajtoj. Bashkan gjithur, jo, lutem, jo. Unë kam ndjekur shpesh të utën. Jo, lutem, bashkan gjithur, i shkon dhe investimi, domethënë një donator siç është Gorea, zoti Gorea, i cili arrin të gjej emrusin e përbashkët është për të theksu kjo. Do të thotë që do të fati ato që qëndrojnë. Jo, do të themi thelbin e bisedës dhe arrin që domethënë ky lloj bashkëpunimi të çon në ngjitjen e Durrësit në kategorinë domethënë superiore.
Kam përshtypjen, domthon trajneri aktual i ekipit basketbol, Xhelal Kalaja. Xhelal Kalaja, Zoti Kalaja, domthon arrin të bëjë një peshë domthon simpatike që na tërheq gjithëve dhe kam përshtypjen domthon arrin të ka disa lojtarë që spikasin në Korea, është Lazani, është Dreko, është Aliaj, është e qartë dhe domthon kam përshtypjen domthon gjithë kjo harmoni të çon që ekipi militon në superiore. Domthon kam përshtypjen diçka e bukur pozitive është që ato pallat sporti që bashk ne kemi shkuar kam përshtypjen dhe ta shikojmë ato shkallët e mbushura të plot stadiumit. Dhe ka nisur ani që këto javë të fundit edhe sportdashit të vizat në pallatin e sportit. Se të dola ke drejtori i klubit, domethënë një mirë menaxhim, një lloj reklamimi, një lloj sensibilizimi duke filluar që nga ato shkollat nën vjeçare ku ne punojmë, gjimnazistët që mund të jetë një tërheqje, një ogur shumë i mirë pozitiv për të ndjekur një ndeshje basketbolli. Domthonë, ato unë jam dakord që të gjithë nxënësit sot luajnë, zhvillojnë basketboll, domthonë në ambientet shkollore ku kanë, po pse mos shkojnë ndjekin dhe ekipin e qytetit? Është shumë pozitive. Sigurisht. Pra, domthonë, duke futur këtë pjesë menaxhimit, unë besoj që shkallët e stadiumit do arrin të mbushin të pallatit të sportit, Ramazan Njale do arrin të mbushin plot. Më mungon ajo pjesa e ajo baneri, domethënë për të ndjekur një lloj ai sensibilizimi, ai njoftimi i opinionit për të parë një ndeshje basketbolli. Domthonë duhet të jemi realisht mungon për momentin. Më të parë sa vite shkur Teuta në voleboll ishte goxha mjetë pas asaj që u penalizua, domthonë në qytet gjatë ditën e ndeshjes në për qytet lëvizte makina e cila domthonë tregonte për ndeshjen e Teutës kurrë me X skuadër. Është gjë që do ndodhte me. Është e rëndësishme që të tani një njoftim, është shumë e rëndësishme. Është një njoftim, domthonë një mënyrë që domthonë qytetarët tregji vëmendjen për të jo gjithë e nisë kur është për të informuar, domthonë një lloj gare të tillë. Nuk është paktë në bastë sportive që i kanë qep të gjithë dhe i kontrollojnë mëngjes për mëngjes. Absolutisht, domthonë dhe besoj që do të ketë një ecuri shumë pozitive. Shkurtimisht thonë si evenimet në lidhje me turinë drejtanishme dhe pak llafe në përballjen të Teuta Vllaznia, e cila fituan në sekondat e fundanë e Vllaznisë, dominonte Teuta totalisht. Shiko, ekipi i Teutës i kthehet pasi që tham para disa vitesh dhe kjo është një arritje, do të thonë se ishte për disa vite qëndrojnë në kategorinë superiore dhe qaloi, domethënë pavarësisht problemeve që kishin në atë kohë. Tani është besoj investimi që ka bërë presidenti i ekipit, por edhe puna e trajnerit bashkë me lojtarët kanë bërë këtë Teutë çështë. Kanë disa lojtarë të cilë janë lojtarë gjithmonë, mos harrojmë se ka edhe lojtarë të kombëtarës, domthonë Alia apo dhe Gorea. Domthonë lojtarë domthonë që kanë Goresh me perspektivë, Alia është lojtari i cili ka eksperiencë. Kështu që detyrimisht do ishte një Teut që mund pritësh diçka. Ajo në shumë raste penalizon dhe fati nuk është domthonë si fakt ka qenë edhe ajo ngarkesa psikologjike e cila e dëmtoi në ndeshjen e fundit me Vllaznin. Fituan në Vlorë përballë flamurtarit shumë thellë, ndërkohë që humbën me një kosh me ekipin e një kosh, ndërkohë që humbën tre gjuajtje të lira. Kështu që besoj që ekipi do vjen më shumë në rritje, nuk është se do. Shikoni të udhë rritje letë. Besoj po. Edhe për Juanin kanë përshtypjen. Shpresojmë që me gjithë këto, domethënë që përmendëm më lart, shpresojmë që të vazhdojmë të hapat pozitive dhe të domethënë kam përshtypjen personalisht një ndër kriteret domethënë që ata do të plotësojnë përveç domethënë marrjes pikëve militimit superiore, mbushja e shkallës pallatit sportit. Po shpërtat kjo që në grumbullohet kombëtar, domethënë ka shumë lojtarë të cilët janë shumë shqetësorë dhe u bë. Kjo do të jetë një tregull shumë i mirë. Dhe duke qenë kjo, kam përshtypjen, domethënë gjërat mund të shkojnë më së miri. Mirë, Dedja Rexhmati, ju faleminderit që ju kisha sot në studio. Faleminderit edhe juve të nderuar televizionistë që na ndoqët nga Adria Sport dhe pikërisht nga televizioni Adrianet. Miru takofshim rubrikën e ardhshme. Natën e mirë. Natën e mirë. Naysi, natën e mirë.